pse gjithë perso- pothuajse gjithë personat, jo pothuajse, jam e sigurt se gjithë personat që marrin një zhvillim personal e bëjnë një punë të mirë me vete. E vujnë në fillim, okay, zhvillimin personal. Gjithë të rrugëtim e drejt evolucionit e vujnë, okay. Edhe nga ana tjetër, personat që janë të vështru këto persona që kanë hynë të rrugëtim, menojnë, po me që ka ka kaq i vështirë e kaq me kaq sfida, pse duhet me e ba, që më duhet mu me hi kësaj pune, jam mirë këtu këtë jam. Jam të ba këtë video me shpjegu që nol, edhe pse i hasim atë fështirësi, pra pse ashtë e fështirë në disa momente, si do mos fillim. Sepse një farë pike, nërko që jenë këtë rrugëtim, kupton që ke menu që je në një x mënyrë. Ke menu që je kjo, unë jam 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 kjo. Edhe pa prit marrvesh që nuk je ajo që ke menu. Edhe hapi parë është me marrvesh që nuk je ajo. Hapi dytë është me lëshu atë që si. Edhe këtu vjen vështirësia. Sepse me lanë, me ikë një pjesë tonën, që e morë vështë që si je, po që deri të shkej menu që je, me lanë me ikë, është shumë e vështirë për menjen. Pse, sepse menja ka nevoj me u kapë dikun, ka nevoj për kontrol, ka nevoj mu kapë një ide, ka nevoj mu kapë një besim. E në qohë se unë e lëshaja gja, ku shkoj, ku kam mu kap, no? Edhe është sirësia ma male, momentin që ne e lëshojmë, ose ma mi më thamë, para se me lëshu atë gja, atë pjesë tonë në që nuk jena ne, është sirësia ma male, po që nëllë kur e lëshojmë, edhe pse vujmë gjithë shtymë njerëzit që me u futëm të rrugëtim, ashtë sepse atë kupton se sa i malë je, e sa shumë mund është me ba, e sa shumë mund është me kryu, e sa mirë mund është me kenë, sepse kupton kush je. Edhe me siguri nuk je asë gjahë prej atyne që ke menu dhe në atë moment, po je shumë më i malë. Kështu që në qoftë se kjo është frika juaj, e po qam duhet mu me hi kësaj rrugë, pse me vujt, kuptoni që vuni, sepse marrin vesh që nuk jeni ajo që menoni. E liria është po aty, sepse kuptoni që nuk jeni ajo që menoni, po jeni shumë më shumë.